Pues tienen también que usted. Yepen, Katarren, Baras Metresen, Baras Mevietta. Kurtarra de se ya numra te plo pozitiv. Cila işte şuma evliyera ve mıtı volgat tas raz de saz. Per cila kü baraz ima işte vertet. A, shtat, b, shtatam dhe, c, dhuse nye, apo d, tete dhe kendi. Tani, nga thuet që t, r, dhe s janë numrat të plot pozitiv. Atere edhe 4 r do tjetë numri plot pozitiv, se 4 herë një numër pozitiv. Po kështu dhe 3 s është numri plot pozitiv edhe 10 t, numri plot. Me që këto janë të barabartë, atere mund të shënoj me x vlerën e përbashkët të tyre. Në fjalë tjera, x-i është i barabartë me 4r, por x-i është i barabartë edhe me 3s, se 4r-ja dhe 3s-ja janë barabartë, po x-i është i barabartë edhe me 10t. Atëherë, po të vëmë ne, kjo do të thotë që x-i është dhe shumë fishi 4-s, edhe shumë fishi 3-shit, por x-i është dhe shumë fishi 10-s. Pra, x-i qen ka një shumë fishi për bashkën i numërave 4, 3 dhe 10. Atëre, gjenë më të voglin, shumë fishi të përbashkët, pra shumë fishi më të voglin të përbashkët të numërave, shumë fishi më i voglin i përbashkët i numërave 4, 3, 10. Barës, ta gjej. Një mënyrë për të gjetur shumë, ka disa mënyra për të gjetur shumë fishin me të vogël të përbashkët, po një mënyrë është edhe kjo. Merret numri më i madh nga këta, për shembull 10-ta, dhe gjendet shumë fishat e 10-tës. 10-ta. Vëmë re që 10-ta nuk është shumë fisha si 4-tës, asi 3-tës. Gjende 2 fishi 10-tës, 10-ta e 2 bëhet 20. 20-ta është shumë fishi 4-tës, sepse 4 e 5 bëhet 20, por nuk është shumë fishi 3-tës. Atëre, vazhdohet, merret 30-ta, pra shumë fishat e 10-tës. Janë 10-ta, 20-ta, 30-ta. Edhe 30-ta është shumë fishi 3-tës, por nuk është i 4-tës. Kështu që vazhdohet në tutje, 40-ta, 40-ta është shumë fishi 4-s, por nuk është i 3-shi. 50-ta, pra të gjithë këto janë shumë fisha 10-s, 50-ta. 50-ta nuk është asi 4-s, asi 3-shi, vazhdojmë 60-ta. 60-ta është shumë fishi 10-s, është shumë fishi 3-shi, është edhe shumë fishi 4-s. Pra është më i vogël shumë fishi përbashkët i këtyre. Pra shumë fishi më i vogël i përbashkët i numrove 4, 3, 10, qenë ka 60. Pra x-i me fjalë tjera qenë ka 60. Pra 4r barës me 60. Kjo si e kjo r-ja, 60 pjesë për 4, pra barës me 15 r. Po kështu, 3s barës me 60, edhe kjo sjell që s-ja 60 mbi 3. Bëjmë 20, 60, 50 për 3, bëjmë 20. Pra vlera me vogël e s-s është 20, dhe për tënë do kemi 10 të barës me 60. Kjo sjell të aja barës me 60 mbi 10, të aja barës me 60. Ushtrimi nga kërkon cila është shuma e vlerave t plus r plus s. Pra t plus r plus s. Me bogë, atëre, janë 15 plus 20, ose të kemë më mirë kështu, t aja ishte 6, mos i nga thonë këto, t aja ishte 6, plus r ishte 15, plus s-ja ishte 20. Balas, 6 plus 15, bëjnë 21, plus 20, bëjnë 21.
Aferin, ya koyayım alternatifi. Kaç para ödemeliydi miktar müşteriye?